Shifra e punësimit dhe rialokimi i fondeve nxiten debate në Komisionin e Ekonomisë midis deputetëve të majtë, si dhe atyre të djathtë kur u diskutua akti normativ për ndryshimet në buxhetin e vitit 2017. Shifrat e punësimit dhe rialokimi i fondeve nxitën debate në Komisionin e Ekonomisë ku u diskutua akti normativ për ndryshimet në buxhetin e vitit 2017. Për ministrin e Financave dhe Ekonomisë Arben Hametaj, ky akt nuk prek qëndrueshmërinë fiskale dhe ruan deficitin. Juve po bën një rialokim për avokaturën e shtetit për çështje të dy gjykatave. Kush janë çështjet dhe sa është detyrimi se po bëhet ky rialokim? Avokati i shtetit ka nevojë për shpenzime për të përfaqësuar dhe i duhen 127 milion lek për të avancuar prezantimet e tyre të çështjeve apo mbrojtjes. Na për zyrat e punës, na për ndërmarrje janë legalizuar rreth 200 mijë vende pune, kjo është e vërtetë. Edhe këtë pranojmë gjë. Edhe un po quaj një gjë të mirë. Po që këtu na thotë që një treg pune që rrotullohet nga 900 mijë vetat, rritet vit për vit nga 90 mijë sa ka që bi për 3 vjet, 4 vjet, me 10%, kjo kuptoni ju që snob jo këtu. Po ka Amerika, ka Kanadaja, nuk ndodh kjo punë. Ajo është shifra në bordero, dhe në qoftë se ju keni ndonjë statistik tjetër që mund ta rrëzoni këtë, hajdeni